Nëse një ditë do dashurohesh me burrin tim, pa e kërkuar, pa e synuar, por në mënyrën më klasike të dashuris, që thjesht të ndodh, atëherë dije se do të të kuptoj. Edhe unë për gjithë shka që petek ai u dashurova me të vite më parë. Nëse një ditë do dashurohesh me burrin tim dhe brënda teje do të lindë xhelozia, dhe ndjenja e padrejtësisë, pse më njohu mua para teje? Atëherë do të kuptoj. Sepse ta dish, edhe unë ndjem njësoj. Se pse të njohu ty pasi më njohu, deshi e jetoj me mua. Nëse një ditë do dashurohesh me burrin tim, do të qash çdo ditë për tragjedinë e madhe të jetës tënde, atë të dashuruarit, një burr të martuar. Atëherë ndalo veç pak dhe mendo. A mos është tragjedia ime më e madhe se e jotja? Nëse një ditë burri im do dashurohet pas teje për inatin tim e për dashurinë tonë që me vite mori forma të ndryshme, ta dish që je moment, je stimuli që i duhet një zëmre për t'i dhënë pak impuls, një organizmi që funksionon shpesh i lodhur. Por ta dish, nuk do t'jesh kur organizmi i ti. Ti që do dashurosh një ditë burrin tim, dije që sot, ta them si gruaja gruas, që kur nuk do t'jetë vërtet i ti, sepse një burr me gjak shqiptari mund t'jetoj një mi jetë në hipokrizi, se sa një të vetme të vërtet. Kjo do t'jetë tragedia jote e vërtet. Ndaj si gruaja gruas të them, meriton më shumë se burrin tim, tonin e të tjerave. Sepse në momentin që mendon se e ke, vërtetja heq gruas të ti, por nuk e bën tëndin kur. E lë ashtu, të vetëm, as me gruan, as me ty. Por, nëse një ditë burri im do dashurohet me ty, thjesht sepse dashuria ndodh, jo për inat, as për stimul, dhe vendos të jetoj në mënyrë të vërtet jetën e vetme që ka. Atëherë, qofshit me të më të lumturit në këtë botë. Unë nuk do t'jem kur penges ndaj lumturisë së burrit tim. As tëndit.